A përshfrytëzon sa duhet Kosova momentin aktual për të ndihmuar në procesin e dialogut apo për të shkuar drejt marrëveshjes finale? Kemi një administratë që e një, administrata Biden që e një shumë mirë çështjen e Kosovës, që ka një të dërguar për Ballkanin, që është angazhuar personalisht disa herë, ka ardhur disa herë në Kosovë, ka marrë pjesë në takime. Apo shfrytëzon politika jashtme kosovare këtë moment të favorshëm? Jo. Edhe shumë thëmë shumë vrash, shumë e keqe që politika kosovare nuk po e shfrytëzon qeverisen Biden. Ne i dim që presidenti Biden ka një lidhje emocionale me Kosovën. Dhe nëse qeveria nuk e shfrytëzon këtë, është shumë dëm i madh, po patjetërisht nuk po e shfrytëzon. Diplomacia kosovare është në pikën më të ulët që ka qenë ndonjëherë. Do të thonë, për që dy vjetë, ne menzi kemi pas një vizit të kryeministrit në Amerikë edhe të presidencës, edhe ato janë taku me sekretarin në Blinken, jo me presidentin Biden, por realisht nuk është ka e shfrytëzon. Ne kemi vazhdimisht kritika në Kosovë, pikërisht për kjo çështje se Kosova, diplomacia kosovare nuk është ka e shfrytëzon qeverisjen që për momentin është në Amerikë, e cila qeverisje, si që thash, ka edhe lidhje emocionale dhe ka qenë dikur mbështetja më e madhe për Kosovën.